përfundojmë. Ka një emër të mirë, akomodimi me shumicë serbe. Akomodimi, akomodimi paketave në nivel lokal. Dhe kjo ka qenë oferta aneksi 3. Deri në pakën e Atisorit, apo jo? Kjo ka qenë oferta që Kosova ka dhonën për akomodimin e paketave në nivel lokal. Sepse kemi pas akomodimin e paketave në nivel qendror. Kemi pas akomodimin e paketave tek çështja e arsimit. Tek çështja e kishave dhe çështje të tjera, domthonë praktikisht është mbyll pakoja. Ne kemi evituar ndërtimin e pushtetit tretë që ka qenë kërkesë e palës serbe. Sepse atë nisa komuna ka lyp Serbia në vjen 22. A mirë, sa ka lyp është ai. Edhe ka lyp pushtetin e tretë organizuar. Ka lyp shumë për me marr atë sa dëshira. Jo. Ska mor, ska mor. Ka mor atë sa ka dash. Ne kemi evituar me 2000 banor ka bu komunë partesh. Kemi evituar, kemi evituar regionalizimin edhe pushtetin e tretë, duke delegu detyra në komunën specifike. Kemi thonë, nuk mundet me u bashku me ushtru detyren 5 komuna, po ka me ushtru një komunë. Nëse duhet spital sekundari, cili është në funksion edhe sot Mitrovic, atër prej Mitrovicis organizon shërbimet sekundare për shtetarët sërbë në pjesën veriore të Kosovës. Nëse duhet për Kosovë, atër një spital mund dretohet nga Qanic, i cili jep shërbimet sekundare. Është eminuar, sa këtu një komunë, por nuk është evitu bashkimi i tyre si institucionale lokale me ushtrime të tjetër të caktuar. Nëse kjo është shmang në Vjenë, nëse është nënshkru në 2013, nëse në 2015 është nënshkru një marveshje tjetër, pytja është, a është obligim ndërkombëtar, a mundet Albin Kurti me ju shmang, a mundet me i ikë, dhe a i besoni që mundet me mshel procesin duke ju përmojt kushtetutës? Ta ne kjo proces, më fali, kjo marveshje, për shumicën për neve që jemi aktiv, është jasht marveshje, është kërkesa për progresin në statut që e përmena. Për te i marveshjes bazë, kërkot me pas progres, për me hynë një negociata për marveshjen bazë. A jeni, zoti Aziri, a jeni për implementimin e marveshës për asociacion? Kush nuk përkërkon këtë fazë me implementu? Dhe gjoni jo, na po inzirëmi vetit ma shumë punë se të përkërkohet. Qeverisë Kosovës i kërkohet, grupu nusë edhe draftim statutit. Edhe ajtë draft statut, miraton qeveri, si pas mënyrës e qeveri ja shef, edhe shkon gjukat. Se së draftu ma herët? Kjo është në blikim... Isa Mustafa, Kryeministri, Abdulla Hoti, Ramush Haradinaj, më thëmë, pëse së draftu kjo punë? Realisht, kjo punë asociacionit nuk është se ka bo Albini. Po i ka metë kjo punë ati që është doshtë më marë, si pasoj e marveshën të ka dumë. Ta në kërë bashkë, kërëministër, edhe obligimet edhe privilegjet mire në jetë në kohë, jetë në ditë. Këto obligime ka qënda, pra mandej Zoti Kurti ka këndërshtu asociacionin edhe me protesta, edhe me protesta si opozitar, edhe qdo formë, së arën e adine që demarkimi kufirit ka qenë kauz e ngritëm për opozitë në skohë dhe ma ndjeshme se asociacioni ka qenë e dyta, nuk ka qenë e para, po nuk është këndërshtu. Ma ndaj ka pas vitet tona që nuk është folë për këto, farë është folë për ndërshim kufive. A është kjo ironia ma madhe se Ramushi si këndërshtar ma i madhe i demarkacioni ta e pranoj. Ta është edhe Albini... Edhe këto e ka këndërshtu, më të rëni. Po edhe Albini... Fatmir Limaj, edhe Aleonca, edhe Nizma, edhe BB-ja kanë qenë koalicion, këndërshtim kërshi këti procesi. Demarkacioni. Dhe asociacionit. Dhe në kohë në këndërshtu. Mandej Zoti Haradina i deli dhe pranoj demarkacionin. Demarkacionin është banu si kryeministr nga Zoti Haradina. Po kryeministr të përfshidhe një numër deputetve të DKS që kanë këndërshtu. A ka rrezik Albin Kurtin me gjithë fati Ramush Haradinajt edhe aj me pranu asociacionin masi e ka gjujt me gaz lëcjelse me armat e mjo konvencional? Pajta është kryeministr, është në detyr. Ata që e njofin Albin Kurtin e din që nuk jep doreqe për proceset tila. Sepse ta është implementimi i kësa i marveshje është letemi, ta mërë më nëtjetë, pëse nuk po diskutohet, nëse kjo marveshje nuk zbatot, pëse nuk anullohet? Duhet me ndërtu dialog me opozitën, me gjithë arsujet e më dha krejt, edhe bashkarish me ndohë për gjithësit.